Kiara Tito shfaqur mbrëmjen e sotme me një nga miqtë më të ngushtë të Luizelit, Jon Ndoja. Ata kanë zgjedhur të bëjnë një video për fansat e Luizit, teksa i falenderojnë të gjithë dhe i ftojnë të votojnë Luizin. Por ata japin edhe një mesazh tjetër në lidhje me adresën e Luizit, të cilin Kiara ja ka hapur duke u shprehur se ajo është adresa e vetme zyrtare në Instagram, është dhe do të jetë e vetmja.